Ministrija punëve të brëndshme i fërmën se gjatë ditës e sotme e kanë organizuar një aksion, ku policia ka arestua tre persona, dajte cileve kërkot para burgim, ndësa gjithsej 15 persona dyshon se kanë dëmtuar bugjetin e shtetit me rrët 840.000 euro. Nga MPB bëjnë të ditur se kanë parashtruar kalzime penale për 15 persona dhe tre kompani, Një mbëdjet persona dyshon për kryere në vepres penale e shësherim kriminal, nga të cilët të nëndë për mashtrim tatimor, kurse njëri përveç për këtë dy vepra, bashkë me 4 persona tjerë dhe 3 kompani, dyshon për pastrim parash. Mëngjesin e sotëm janë kryer kontrole në 7 lokacione ku dhe janë arestuar 3 personat të cilët do të dërgon para gjykatësit për procedur para prake. Gjatë kontrolëve janë sekuestruar telefona celular dhe dokumentacion, dërsa gjatë kontrolit në dy lokacione janë gjetur dhe sekuestruar gjithsej 35 fishek, për çka janë daluar edhe dy persona shtesë për të cilët pas dokumentimit të rasteve du të vjoj procedura për katëse. Ndërkaq, nga Prokuroria Publike së qarënjës të nga veprimet para hetimore, egziston dyshimi bazuar se të dyshuarit kanë kryer vepra penale, përkatësisht, këtësisht, një mbëdhjet persona kanë kryer veprën penale bashkim kriminal nga neni 394. Nëmë për e tyre se kanë kryrë edhe veprën penale të mashtrimit të atimon nga neni 279a, ndërsa i dyshuari tret, ismet guri, funksionari lart i bëdiz, përveç këtire dy veprave penale, se bashku me katër të dyshuarit të tjerë dhe personat të dyshuari juridik, akuzon se kanë kryrë veprën penale të pasrimit të parave dhe produkteve të tjerë nga vepra penale nga neni 273 i kodit penal duke vlerësuar se egzistojnë rëthana që justifikojnë frikën nga reziku i aratisjes, se du të fshehin, falsifikojnë ose asgjësojnë gjurëmët e krimit dhe se duke ndikuar mbi dëshmitarët dhe bashkëpuntorët, du të pengojnë jetimin, kërkojmë që gjikata të caktoj masën e paraburgimit për tretë të dyshuarit, nërsa për persona tjerë du të propozoj masa tjera për sigurimin e pranis gjatë procedurës. Për ndryshe, aksioni ka ndodhur për një kote gjatë dhe ka njëzër pas dyshimeve në Departamentin për luftimin e krimit organizuar dhe korupcionit në Ministrinë e Punëve të Brënshme.